Mi mbrëma dhe mirë se keni ardhur në vizionin e pasdites. Sot emisionin do të nisim me marrëdhëniet e ngrohta familjare që shpeshherë bëhen edhe shkaku i frymëzimit për të krijuar vepra të bukura artistike. Kështu është historia e dy personazheve që do të kemi të ftuar përmjet Skype-it. Babe Bir i janë dedikuar artit dhe shkrimit. Babai është pedagog në Universitetin e Prishtinës, zoti Osman Gashi dhe Plator Gashi që sot është këngëtar. Përshëndetje të dyve. Përshëndetje. Kënaqësi t'ju kemi sot në këtë lidhje Skype për të folur për veprimtarinë tuaj e cila do doja fillimisht ta nisja me zotin Osman i cili u bë frymëzim për djalin e tij për të vazhduar karrierën e këngëtarit. Zoti Osman, si e përjetoni këtë sukses që djali juaj tashmë po korr në muzikë? Ju faleminderit fillimisht për ftesën për emisionin. Është kënaqësi shumë e madhe që bisedoj me ju. Edhe për punën tonë, por edhe për rrugën që ka filluar Platori të ndjek, natyrisht që jemi shumë të lumtur. Presojmë që do t'i arrijë qëllimeve dhe ëndrave të tij që i ka parë. Në fakt kemi një poezi që ju e keni titulluar para 2014, më duket ka qenë një përmbledhje poezish, dhe kjo poezi më pas u bë këngë nga Platori. Platori, më tregu pak çfarë të bën ty të frymëzohesh kaq shumë nga poezia e babit dhe më pas ti kthesh në këngë. Me thënë drejtën, unë poezinë e babit kam nisë me lezu, herët nuk e kam lezu që atë shumë, sepse kam qenë edhe i vogël, nuk e kam ditë, po masanej kam nisë edhe me shkru vetë dhe ajo, realisht unë nuk e kam shëndru poezinë e babit në këngë, por ka qenë thjesht një poezi e cila më ka frymzu për me titulu performancën që e patën në Tiranë tash para një jave, quhet Ana e poshtë me gjetheve. Edhe për mu ka qenë edhe se një mënyre, për mu shumë e rëndësishme gjatë rrugës me i falenderu njerës që i kam përreth. Edhe kjo për mu ka qenë një mënyrë modeste, vogël për me falenderu edhe babën për gjithë punën që e ka babën arritë dhe me, po edhe nga ona artistike, për arsye se është poet vetë. Dhe kështu më ndej pëndosa që me huazu me i falenderu titullin e poezisë. Dhe ke bërë shumë, besoj babai është dhe krenar që ti e ke përdorur tekstin e ti për muzikën tënde. Plator, do të të dija pak më shumë edhe për ty performimin tënd akademik. Si erdhi muzika në jetën tënde? Pasi babai është shkrimtar, është pedagog, mbase pretendoi që ti të merrje të njëjtin rrugtim apo jo? Unë kam studiu gazetarinë realisht, kështu që edhe unë me profesion jam gazetar dhe kam punu gazetar për shumë vite, 3 vjetë kam punu gazetar, tash i punoj si përkthys, po prap për një gazet këtu në kërë. Po jam ushësim, po zirë di me thonë drejten, ka nëse shumë gjona njëtë jenë në rastësi mënyra që më njënë të qëtetëshmet misterioze nga njëherë, po ka pas frymëzime prej që kam qenë i vogël, antarë tjerë familjes që kanë bërë muzikë, edhe me një mënyrë unë e vilem kujtohet dhe kërë me do në blejë kitarë në parë, unë nuk të isha asë gjo edhe lutë shra babën, se isha gjithë qysh me ma blejë, edhe dikur edhe baba u thy prej kërkesave të mija, edhe ma blejë kitarën, edhe mandej prej atyhit ka dhe dalë ka vazhdu, dhe më thonë tash është kjo 13 vjetë, 14 vjetë, në gjavosha, shumë ati. Po kështu ma seriuzisht kam njësë dikun 3-4 vjetë, par 3-4 vjetëve. Dhe ka qenë diçka që e kam bëjë gjithmonë në kohë të lirë, nuk i kam pushtu vëmendje kështu, si me thonë, të pëllot, me qenë se kam qenë edhe vazhdimisht të studiu e të punu. Po, unë jam shumë me fatë që e kam edhe këtë mundësi vogël për me shprejë vetën edhe me punun, se funit është edhe pun edhe për mua shumë, kështu me ljumë të rënë shumë. Ke bashkuar të me thënë gazetarin me muzikën, cilat nga të dyja të bën të plotëson më shumë shpirtrisht? Nuk e di, të dyja ti kanë kjetë e veta që janë shumë të bukura, po diçka që i bashkon këtu dyja është një farloj eksplorimi, se dhe gazetarin janë vete në gërthen biseda me njerëz, me të shtynë me unjoft me situatat të ndryshme, edhe njëtë, edhe për mu dhe tash mënyra se kam zgjedh me ju qatë muzikës, është një farloj eksplorimi, një farloj mësimi
për kulturat e ndryshme muzikore, për tekstet, për gjithçka që ka të bëjë me... Të ndihmon, patjetër që të ndihmon që të krijosh. Dua të pyes pak babin, patjetër ai është një hallk shumë e rëndësishme në formimin e muzikës tënde dhe patjetër të gazetarisë tashmë që sapo e the. Zoti Osman, keni dashur që platori të merret me muzikë apo keni dëshiruar një tjetër rrugtim profesional? Sa i përket pasioneve të fëmijëve të mi, sigurisht që unë nuk kam insistuar që fëmijëve të marrin pasionet që unë kam pas vetë. Por unë kam vërejt që platori që nga fëmijëria e hershme e ka pas pasion muzikën, po jo vetë muzikën, edhe letërsinë, edhe artet. Fillimisht ai ka qenë lexues si jashtëzakonshëm i letërsisë edhe i gjithçkaje që është lidhur me kulturën. Por për mua ka qenë një favor shumë i madh kur e kam parë që ai vërtet po merret me muzikë dhe ka dëshirë të merret me muzikë. Unë jam po kështu shumë i lumtur që platori është i hapur edhe për shkencat, edhe për punët që lidhen me universitetin, edhe për studimet. Dhe do të thënë, po e shoh që muzika dhe rruga e tij jetësore në studime të ndryshme përplotësohen, nuk është që e pengojnë njëra tjetrën. Edhe po kështu jam shumë i kënaqur që ata kanë marrë, jo ndoshta një model prej meje, po kanë marrë në disa elemente që ju kanë dukur të rëndësishme prej neve si prind, që si me thonë arritja jo ndëri këtu ka qenë shumë fish me e vështirë se sa e fëmive tanë edhe e platorit edhe tjerve. Unë po besoj që platorit do të një rrugën e ti, edhe jo vetëm një rrugë po besoj, po rrugën që do të qojnë dhe në prosperitet edhe dhe në një altë në një qëfar e dëshiron vetë aji. E në fakt po i bën hapat të sigurta dhe cilësore mbi të gjitha. Kryesisht cilësia është mbi të gjitha. Ndërkohë ju keni në duar breza të rinj, patjetër shihni edhe përgatitjen, inteligjencën. Si e shihni teknologjia e ka ndihmuar këtë brezë të zhvillohet apo e ka lënë disi mbrapa, sidomos nga ana e shkrimit dhe të leximit? Kjo është një pyetje shumë substanciale, ta thënë. Është, si që thonë, një pyetje një milion dolarësh. Unë si vjetë po mbush 33 vjetë që punoj në Universitetin e Prishtinës, që merën me përcjellin e gjeneratave të studentëve të letërsisë, shqipe, të albanologjisë. Unë ligjëroj letërsin botërorë dhe letërsin komparative në Universitetin e Prishtinës. Dhe karriere ime ka nisur kur nuk ka pasur teknologji informative gati fare. Ne kemi pasur makina shkrimi, besoj që ju të rinjë t'i mani mene, ose nuk me mani fare mene, një veti, etjera. Dhe kemi filluar me makina shkrimi të shkruajnë. Sot mund t'a meni me mene që teknologjia informative është avancuar jashtëzakonisht shumë, dhe kur bëjnë një parabole ose një krahasim me mënyrën se si kemi komunikuar dhe se si kemi punuar me studentë në vitet 80, 90 dhe krahasojmë me decenin e dytë të këtij shekulli, është një distancë ose është një ndryshim jashtëzakonisht i madh. Unë besoj që është një ndryshim pozitiv, donë se këto ndryshimet e shpejta të behta pozitive shpeshherë sjellin edhe thyerje ndonjëherë. Po besoj që të rinjtë tanë janë të vetëdijshëm që përveç shkollimit klasik, edhe ecja përpara me teknologji do t'i ndihmojë shumë që të marrin rrugën e duhur edhe që të përfitojnë prej gjithë kësaj. E vërtet. Platore, ti e di tashmë që ke zgjedhur një rrugë të ndërlikuar në jetë dhe muzika bën pjesë në të një industri pak kaotike, pak të vështirë dhe me shumë zhanër që ndonjëherë skuptohet çfarë ndodh dhe ti të deportosh me talentin tënd patjetër nuk ka qenë lehtë. A je i vetëdijshëm në çfarë tregu po hyn? Me thonë, jo. Jo. Ja, kështu në shkurt është jo, për arsye se nuk gjatë punës tem edhe kongës më përgjithësi që me cilën jam marrë, nuk e kam mendu shumë këtë pjesë, me thonë drejtën, për arsye se si që thashe dhe ma herët, unë gjithmonë e kam pas një profesion tjetër dhe kjo ma ka jepe dhe mundësin që mos me u varë shumë financiarisht prej muzikës, gjatë që është edhe i mirë edhe keqe njëtë në kohë,
por mu personalisht ma jep mundësin edhe po ma jep mundësin që me jep vetës ma shumë kohë që me punu edhe me eksploru edhe me bo atë temën që munde me bo. Kështu që për mu, me thonë drejtën, kjo është e favorshme, po fatmirësisht edhe gjatë rrugës kam gjetë shumë përkrahje edhe prej artistave në Kosovë edhe prej artistave të tjerë jashtë Kosovës, kështu që jam shumë i kënaqshëm deri tash me mënyrën si ka shku, po për pjesën tjetër ta shohim, se gjithmonë është vazhdim është gjithmonë mjekull. Për qëndruar pak tek repertori yt, ti në fakt shohim që risjell këngë të vjetra shqiptare, i risjell në një formë tjetër, i ripërpunon, tani mendon që është një, le të themi, një mënyrë për t'u afruar suksesit duke risjell këngë të vjetra shqiptare, apo e bën thjesht për ta mirë mbajtur dhe për mos t'u haruar? Po, fillimisht du me thonë që kjo që bëjë unë është një loj trendi shumë i mirë që ndonë sot. E, vërtet, po. Besoj edhe në Kosovë dhe në Shqipëni dhe edhe në vene tjera ku flitet Shqip. Për arsye se kemi nevoj me mësu ma shumë dhe me ditë ma shumë për kulturën muzikore Shqipe që du me thonë është shumë e tjetër. Edhe, po, prapë se prapë nuk do të thëtë që nëse cili ka diçka për të donë në këtë fushë, edhe shumë rëndësi që me pas njerës të ndryshëm të cilët kontribuojmë. Për mu, është edhe personale, po është edhe kështu si një loj ambicje, kështu pak ma e përgjithshme. Te pjesa personale, është edhe ku hynë edhe baba jam në këtë lafë, është se unë prej ti mas pari kam njës me dëgju kongët rapsodike, kongët me qiftelie, me sharti të Kosovës, edhe shumë prej tyre që i kam përpunu, janë do më thonë tasaj kulture të specifike, edhe para të arsye edhe kam dashë me ndërru babën me emrimin e performancës si mas poezisë të ti. Edhe për mu ka qenë shumë rëndësishme edhe mi pa tekstit dhe edhe me pa mënyrën, dhe më thonë, qysh janë komponu. Po, si do të qoftë, tu e sjellë se ato, dhe më thonë, janë të tila, por nga njëherë mënyra për të vërejt edhe për të vlerësu ma shumë, kërkon një kontrast. Kështu që për atë arsye e kam janë të përpunume, po prapë ruhet ai thelbi i tekstit edhe i muzikës, edhe unë jam shumë i kënaqur deri tash që njerëz të kanë dëgju edhe ju ka pëlqyer në Tiranë, kam qenë i... E në fakt ti ke pasur një koncert në Tiranë, do doja të ndaleshim këtu, dole vetë ti në pyetjen time të radhës, si ishte kjo koncert edhe më trego pak si është të performosh në Tiranë, ishte hera e parë për ty? Po, ka qenë hera e parë realisht jashtë Kosovës që kam performu, herave tjera në për Kosovë, në për qytetet Kosovës, por kjo ka qenë hera e parë edhe në Tiranë edhe jashtë Kosovës, pra ishte shumë e veçantë për mu, edhe ka qenë... Si të priti publiku në Tiranë? Ka qenë e jashtë zakonshme, me të vërtetë, unë jam ndi aqë mirë sa tash kanë kalu dikon 5 ditë në zgabofsha edhe hallo, po kam nevoj kështu me i procesu kështu ndjenja dhe emocionet prej asaj ditës se për i me ka qenë e jashtë zakonshme. Unë e kam ditë edhe para prakisht që ka njerëz në Shqipëni, në Tiranë, që i kanë ngu kongët e mija dhe kanë dëgju për mu, kështu që ka qenë shumë knatësi me shku, jo vishë me u pa me miqë që i kam pas ma herët, po edhe me u njëftu me njerës të tjerë dhe me pojnë me bisedu, bëhëm para koncertet, gjatë koncertet, ka qenë shumë e bukur gjithë shka, edhe pas koncertet, pas taj kur pata rast me fojnë me shumë njerës dhe me përshafu shumë njerës dhe ishte shumë e bukur. Urojmë që të kesh edhe një tjetër koncert sa më shpejt në Tiranë dhe jo vetëm. Zoti Osman, kur dëgjoni platorin të teksa flet kështu, qëfar me ndoni ju, qëfar virtyte që i keni dhënë ju fëmive, që tashme dhe sot kanë rrugëtimin e tyre profesional, ju bëjnë krenar, ju si prind, qëfar i keni për të cilë? Qëfar i keni të reguar, qëfar vlerë është duhet këtë diku që tjetë i sukseshëm dhe mbi gjitha me këmë në tokë, pa tjetër? Ashtu si që është deplatori? Nuk e di, këtu ka shumë përgjigje për të dhenë, po në qoftë se je prindë, gjithmonë ndërën që ti drejtosh fëmijët në rrugët më të mira të jetës. Unë do të citoja shkurtimisht një poet shumë të njohën pëtëror, një Khalil Gibran,
i cili është nga Libani, ai ka një poezi të mrekullueshme me titull Fëmijët tanë. Në atë poezi ai thotë fëmijët tanë nuk janë fëmijët tanë. Edhe midis tjera është thotë ne mund t'u japim dashurinë atyre, por nuk mund t'u japim rrugën e tyre jetësore. Do të thënë shumë çka mund t'u japim ne fëmijëve tanë, por rrugën vërtet e dizajnojnë ose e projektojnë edhe vetë fëmija, derisa janë shumë të vegjël ne përpiqemi të ndihmojmë shumë, por pastaj unë tash e shoh që Platori dhe fëmijët tjerë shpeshherë mua më informojnë dhe më tregojnë gjëra të cilat edhe vetë nuk jam i saktë dhe nuk i di, domethënë. Do të thonë lumturia e jashtëzakonshme nëse arrin në një pikë kur fëmijët kanë marrë shumë çka nga familja dhe pastaj i kanë, siç po thotë Platori, i kanë procesuar edhe shpesh na mësojnë edhe neve se si ta bëjmë rrugën në këtë moshën tonë, ta themi. Fatmirësisht, Platori flet për muzikën, unë nuk jam specialist me folë për muzikën, por edhe unë personalisht e ndjej bukurinë e muzikës e Platorit edhe mahnitën me mënyrën se si ajo sheh muzikën, ne gjithë e dua muzikën. Ju në fakt e Mirë shihni ndaj çfarë me ndodh në muzikën, po muzikën. në mënyrë se si e sheh, projekton muzikën Platori, edhe për mua është e jashtëzakonshme domethënë. Zotë Osman, ju e shihni çfarë po ndodh me muzikën aktualisht? A ka pasur ndonjë moment që i keni thënë Platorit, më mirë mos u merr me muzikën, fokuso te gazetaria ose tek diçka tjetër sepse shumë rrugtim i vështirë, ndonjëherë nuk vlerësohesh ajsa meriton? Nuk i kam thënë asnjëherë këtë gjë, për shkak se unë kam vërejtur që Platori nuk e ndjek rrugën e shkurtër të arritjes së famës. Do të thonë, unë kam menduar gjithmonë që Platori muzikën e ka pasion, siç e ka edhe poezinë, sepse shkruan poezi, por është modest si i tillë dhe nuk thot shumë, po do të thonë unë e vlerësoj shumë poezinë e Platorit, edhe e vlerësoj shumë mënyrën se si i është qasur muzikës Platorit. Për mua, do të thënë, jam shumë i sigurt që Platori nuk, industrinë e muzikës nuk e kupton si një përfitim afatshkurtër, nuk e kupton si një famë, në thoni, za ta themi, për një afatshkurtër dhe për një përfitim, si me thënë, të shkurtër, por e kupton si një rrugë të ti jetësore, e cila edhe e mbushëllon si natyrë, edhe e ndihmon që të komunikoj sa më shumë e të tjere. Të e tha edhe vetë, dhe unë jam shumë i bindur që nuk kam nevojë me qenë edhe edukator plus, Sepse ka edukator dhe në alternativa. fakultet. Po të po sot ja shkoj i bindur për rrugën e vet, edhe unë jam i kënaqur deri këtu sa kanë. Patjetër. Ju jeni tre fëmijë apo jo? Po, Fëmijë të tjerë me çfarë merren? i mami është ekonomist, Platori është gazetar, por është do të studiojë, do të vazhdojë të studimin e gjuhësisë komparative dhe indo-europiane më pastaj. Edhe vajza është akoma në shkollë të mesme. Okej, vajza ka ndërmend të merret me artin, ka dhënë ndonjë shkëndij Vajza po artistike? kjo është pasionuar pas muzikës, ajo është bëllë italisht dëgjuese e muzikës më shumë. Dëgjuese mirë. E hetoj që edhe ajo ka pasionet për afërta, edhe ajo në kemi qenë të ramë të gjithë të kemi përcjellë të katorit, dhe një prej arsyeve ka qenë që edhe Jonila, që është vajza jonë, ta shohë se si po performon katorit dhe qëfar mund t'i interesoj asaj në talmet, dhe unë mendoj që përfitojnë edhe për njëri tjetrit shumë. E kuptoj. Ndërkohë Bashortja ka lidhje me letërsinë dhe me artin? Bashortja është krejt e kundërta. Është profesoreshe matematikës në një shkollë, ne i themi e mes me ullët, prej klasës e 6 dhe klasa e 9. Ajo po kështu është kyçur në këtë kontekstin e muzikantëve familjarë, si me thamë, po është natyrë Ajo është natyrë pak më ndryshe, është natyrë koncize, precize, sepse lidh me numra, me gjeometri, me vija, me gjitha ato, më shumë se sa me pasione çfarë i kanë të tjerët ose fëmijë ato ose fjatorit. Mirë, edhe ajo dëgjuese e mirë. Absolutisht, Absolutisht. absolutisht. Ndërkohë, Plator, dua të ndalesha pak të disa vargje të poezisë që ke postuar edhe para disa kohësh. Poezia nis kshu, pastaj mund ta vjoni dhe ju. Perëndia e ka bërë vjeshtën, t'ua kujtoi njerëzve burimin, agun e parë, por erdhe anën e poshtme të gjetheve. E mban mend këtë postim?
Po, kjo ka qenë, po, kjo ka qenë poezia e cila e kam, titullin e së cilës e kam huazu Është Babit, kjo për poezia. romancën. Po, është e Babit. Është prej përmbledhjes Lumej të Qellor, viti 2004. Përse e ke zgjedhur këtë poezi? Çfarë të kujton, sepse edhe titullin e ka të bukur, Anë poshtme e gjetheve, kur e mendon shumë shumë e bukur. Për shumë arsye. E para, për me ndëru babën tem, fillimisht, si që thash ma herët, po e dyta është se unë i kam ledzu poezit e babës ma herët, po kjo disim ka ikë, dhe më thonë edhe vetë poezia është, edhe kjo dyqysh u fsheh në atë anën e poshtme të gjepës, edhe kur e pash për një me, u mëzoha shumë edhe më pëlqej, edhe u lidh pak me atë qasjen që përmenda ma herët që e kam për muzikën, që është një eksplorim i vazhdushëm edhe ka shumë gjëra të bukura, po ato shumë shpesh janë të fshehuna, janë ndonjëherë vështirë më gjithë, po ndonjëherë janë shumë lehtë më gjithë, po janë prapë të fshehuna e duhet shumë Jo, edhe kjo poezi që ke përkushtim. zgjedhur është shumë e bukur, vërtet. Edhe ne prandaj u ndalëm dhe lexuam disa vargje. Mirë, Zoti Osman dhe Plator, unë ju falenderoj shumë. Ishte vërtet kënaqësi që folëm së bashku dhe falimderi shumë që me artin tuaj dhe me muzikën tuaj vazhdoni dhe sillni muzikën shqiptare në mënyra të ndryshme. Ju falenderoj. Edhe unë ju falenderoj shumë, ju përshëndes të gjithëve, edhe redaksin, edhe gjithë mishë nga Tirana. Për me është nga si, është një fjallë që flitet shpesh të gjitha rrugët që ojnë në Tiranë, edhe ne kërë komunikojnë me ju, është nga si e jona, edhe jemi bashkë të gjithë, është fatima që jemi bashkë, ju përshëndes gjithëve, edhe juroj punë të marë. Kënaqësia është e jona. Faleminderit shumë. Plator, faleminderit. Zoti Osman, faleminderit. Faleminderit, Mirupafshim. mirupafshim. Shkojmë në publicitet, shihemi pas pak.